gjithë grupi organizatorë i këtij takimi, që për shumë patriot të mbledhur sot nga çdo cepi Athinës e qytetit Greqisë, në këtë dobim të madh, do duhet ishte një gjë fare e thjesht. Gjëja më e thjesht në botë, po të gjykosh nga sot, se sa thjesht duhet ishte organizuar ky takim kaq europian. Por fatkeqësisht patëm shumë vështirësi në mundësimin e këtij takimi. Jemi sot me Edi Ramën, kryeministrin e shqiptarëve. Sot në turin krenar për Shqipërinë, që fillon këtu në Athinë, e më pastaj do të shkojmë Milano, do të shkojmë Londër, Düsseldorf, kudo ku ka shqiptar, për të folur me ta, për të dëgjuar ta, për të folur me forcën e pamohshme sociale dhe ekonomike që shqiptarët europian kanë kudo në botë. Sa keq që vetëm këtu patëm disa probleme, pengesa të çuditshme për organizimin e këtij takimi. Pengesa artificiale, një lloj si politika kërkon të krijoj konflikte në kundërshtim total me frymën, pjesëmarrjen, dëshirën e kaq shumë mira njerëzve. Kaq shumë mira njerëz duan që kjo të bëjë, e politika përpiqej ta pengonte takimin. Por sot, nga kjo sallë e mbushur plot e përplot me europian, jam i bindur që një lloj siç ka përcyem, me duke folur, duke negociuar, duke kërkuar mirëkuptim autoriteteve, ne ja dolëm të zgjidhim. Dhe këtu do të falenderoja kryetarin e bashkisë të Gracës, i cili realisht na ndihmoi në realizimin e këtij takimi. Shumë me këto negociata ne do duhet të zgjidhim dhe problemet e pakuptimta që politika krijon vetëm për arsye politike elektorale ndërmjet dy popujve tanë. Ju, vëllezër, shqiptarët e Greqisë, jeni pasqyra më besnike e asaj që në të vërtetë është populli shqiptar dhe Shqipëria reale, për te llogoreve të konflikteve politike. Ju i treguat popullit grek se sa të ndryshëm ishit nga imazhi i rrem me cilën ju nxiu Balta, politike dhe mediatike e viteve 90. Ju dëshmuat se mes shqiptarëve dhe grekëve të zakonshëm nuk ka asnjë arsye për të parë me dyshim, për të parë gjykuar me inat, apo për të gjykuar me sytë të errta të përbuzjes nacionaliste. Ju jeni sot shembulli i integrimit nëpërmjet punës. Çdo njëri nga këtu është punëtor i mirë. Ju jeni sot shembulli se dia dhe vullneti për të fituar të drejtën e qytetarisë ju ka sjellë këtu si qytetar të lirë europian. Sot askush nga ju, asnjëri nga ju nuk mund shikohet nga lart poshtë, dhe kushdo e bën këtë gabim e bën vetëm për arsye të verbta nacionaliste. Shqipëria, nderuar miq, është një lloj si ju. Shqipëria e do Greqinë. Aleatët dhe partnerët ngushtë në rrugën e përballjes dhe rritjes misionjes ndërmjet dy popujve tan. Shqipëria sot nuk është ajo edhe para 10 viteve më parë. Shqipëria sot qëndron drejt, shikon drejt dhe flet me zërin e sovranitetit të saj dhe me dorën e shtrirë të miqësisë ndaj popullit dhe vllah grek. Shqipëria sot është shtëpia e dytë e çdo qytetari nga çdo vend mik dhe fqinj. Pa dyshim dhe shumë grekëve që vizitojnë Shqipërinë tashmë për turizëm. Miq dhe vëllezër, ne dim se ju keni problemet dhe hallet tuaja, si që kanë dhe grekët hallet e tyre, si që ne shqiptarët kemi në Shqipëri plot hallet, por si që kanë dhe grekët minoritarë në Shqipëri. Por ne jemi krenarë se kemi bërë shumë në ndretimin e Edi Ramës dhe kësaj qeverisje, për ndryshuar në aspektet pozitive raportin me ju. Ashtu si kundër dim se shumë kemi për të bërë, sidomos në kuadër të shërbimeve që institucionet tona, ambasada jonë këtu, shërbimet konsulore dhe shteti shqiptar do duhet t'i afrojë vëllezërve dhe motrave bashkëadetarëve kudo që ata ndodhen.
ashtu si kundër dim dhe disa miq ma than dhe sot në takim, se përsëri keni probleme me pronat, me hipotekat, me legalizimet e shtëpive të vjetra para viteve 90, në zonat rurale të Shqipërisë, në gjithë Shqipërinë, duke filluar nga Mirdita deri në Marr. Prandaj ne sot këtu, duke kuptuar fare qartë se këto probleme pengojnë dhe shumë për jush për të bërë investitor drejt për drejt në pronat tuaja në Shqipëri, ju premtojmë nga kjo sallë, ju premtojmë nga kjo sallë e mbushur plot, se shumë shpejt qeverisja jon do të zgjidhë problemin e pronave për gjithë ju. Të nderuar patriot, nga ana tjetër, me vizionin e Shqipërisë 2030, ne ju shohim ju, të gjithë ju motra dhe vlezër emigrantët shqiptarë, si investitorë të kursimeve tuaja, në radhë të parë në zhvillimin e industrisë sonë të re të turizmit, përmes destinacioneve të ekselencës, ku investimet në bujtina apo agroturizëm janë xhevahir në kurorën e Shqipërisë 2030, që pa dyshim, do tjetë kampione e turizmit në Balkan. Miq, motra dhe vlezër, më e mira është gjithmonë përpara. Shqipëria ka nevojë për gjithë ju, dhe që të kthej me shumë krenari ato çfarë 30 vjetë ju keni bërë duke ndihmuar familjet tuaja, duke ndihmuar Shqipërinë në kohët vështira. Besim dhe kurajo, për ta bërë së bashku Shqipërinë e 2030-s, vendin evropian që qëndron ball hapur krah vendeve tjera të Bashkimit Evropian, krah për krah me Greqinë në Bashkimin Evropian. E miq, në fund dua të them se jemi ne të parët, socialistët e Edi Ramës, që kemi dëshiruar përfshirjen tuaj në vendimarrjen e madhe të zgjedhjes parlamentare dhe të forcave qeverisë në Shqipëri. Jemi ne që nëpërmjet votës tuaj në distancë do duam të krijojmë mundësinë e sinqertë për të bashkëpunuar në këto procese zgjedhore. Prandaj, miq, mos dëgjoni sharlatan që s'kan asgjë në dorë e nuk përfaqësojnë asgjë që shfaqen në rrugët e Athinës si profet apo kudo, duke premtuar se do të sjellin ata votën e emigrantëve. Por mos dëgjoni dhe të paullët që ploplaken shumë keq e nuk kanë asgjë në dorë, që kërkojnë të thonë se Edi Rama nuk do të afrojë votën e Edi Ramës. Kini besim, tek e vetmja fuqi shtetëbërëse e Shqipërisë dhe tek kryeministri ynë Edi Rama, i cili gjithmonë thot atë që bën dhe bën atë që thot. Edi Rama dhe ne, që qeverisim Shqipërinë, do ta bëjmë të drejtën e votës tuaj një realitet në politikën shqiptare. Nderuar miq, më lejoni tashmë që në emër të gjithë ju që jeni këtu, kaq shumë motra dhe vlezër, bashkombas tan, njerëz kaq të mirë punëtor, të gjithë bashku, me një ardhurkitje të fortë, të çojemi të gjithë në këmbë, të presim njeriu që ideoi, projektoj, mundsoj dhe na mbështet çdo kohë për këtë takim të madh me shqiptarët kudo pa ne. Edi Rama.